Mirë se na keni ardhur. 70 vjet më parë, generali Eisenhower, kryekomandanti i luftës dytë botërore, president amerikan i viteve 53-61, midis të tjera shteksoi: elementet e sigurisë duhet të shndrohen në elemente paqe, dhe e bëri realitet këtë fakt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në shumë vende që bashkëpunonin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, elementet e sigurisë asnjëherë nuk duhet ta humnin funksionin e sigurisë, por duhet të ishin njëkohësisht edhe si element sigurie në shërbim të paqes. Sot misioni diplomatik Paqe dhe Zhvillim, në bashkëpunim me partnerët e vetë ndërkombëtar, nderojnë një personalitet që vjen nga fusha e sigurisë shqiptare. Nderojnë doktor Naim Tota. Midis shumë miqve të misionit, si generali Det Brenga, shqiptari president i Republikës, doktor Kristo Gogji, një personalitet multifunksional në sferat politike shqiptare, duke filluar si deputet e vite me radhë, zëvendës kryetari i Komitetit Shtetëror të Minoriteteve, po dhe një personalitet i shoqërisë civile shqiptare, personalitet i nderuar me urdhën shenjtore Nën Terezë, gjithashtu komandanti në krah Nazmi Çela, profesori Çillari, personalitete të tjerë, miq tan, po edhe dy personalitete që ne tashmë kemi misionar paqe, profesor Mont Fixha, gjithashtu edhe doktor Irfan Gjeqi, i veçanti si gjithmonë në ceremonitë tona, doktor Arjan Hamiti, një personalitet që tashmë dihet se betimin e Hipokratit e ka në ADN-në vetë, dhe është një personalitet vërtet me vlera. Pra, janë kaq personalitete që sot, ditën e diel, kanë lënë kohën e tyre për të nderuar një personalitet si doktor Naim Tota. Dhe mendoj që e meriton këtë respekt, këtë nderim që i bëjnë miqtë së bashku me strukturat tona ndërkombëtare, si Akademia Botërore e Paqes, Universiteti i Kombeve të Bashkuara, Trupa Diplomatike Botërore, Misioni Diplomatik Amerikan, e tjera struktura të cilat së bashku kanë dhënë miratimin, vlerësimin e doktor Naim Totës si misionar i paqes globale dhe si ambasador nderi i strukturave tonë. Doktor Naim Tota është një personalitet që vjen nga fusha jurisprudencës, me vite të tëra një karrierë të shkëlqyer si prokuror i shtetit shqiptar, gjithashtu me arritje në fushën e jurisprudencës si doktor i shkencave të jurisprudencës, po edhe me arritje të tjera botime shkencore, publicist në këtë fushë e tjera e tjera. Pra është një personalitet i kompletuar, një personalitet që ta krahasosh me cilin do misionar paqe në botë që vjen nga fusha e sigurisë dhe jurisprudencës, mendoj që është një personalitet i denjë që të krahasohet me të, ndoshta me vlerat e tij, edhe ta detroj të hap krahun personalitetin që vjen nga cili do shtet, qoftë nga Shtetet e Bashkuara, nga Kanadaja, apo nga shtetet më dha europiane, e tjera, e tjera. Dhe këtë e them me bindje, sepse shpesh herë, gjithmonë, sa herë na vijnë personalitete nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Kombet e Bashkuara, apo nga vëndet të tjera, bashkëpunëtorë tanë, kur përballen me personalitete shqiptare, ndodhë që personalitetet shqiptare të këti vëndi kajtë vogël, ka aq shumë vlerat më dha sa që ata përullen me respekt para personaliteteve shqiptare. Dhe kjo është një vlerë që ne i themi botës, që jo vetëm e kemi paqen në zemër, jo vetëm kontribuojmë për paqen në Balkan, po jemi personalitete që i shërbejmë edhe botës në mbar hapsirat globale për paqe, prosperitet, siguri. Tjesh misionar paqe është një përgjegjësi e madhe. Do të thotë që të ngjash nga pak Mahatma Gandhi të madh, njëriu që çliroi gati gjysmën e Azis edhe më shumë me paqe. Do të thotë ngjash Martin Luther Kingut të madh, që i dha të drejtat e lirive
botës me ngjyrë, me gjithë se sakrifikoj dhe vetën. Dhe të të njash Mandelës Afrikës, një personalitet tjetër i madhë, po do të të njash nga pak edhe nën Terezës e madhe shqiptare, një nga 4 liderët e paqes moderne, globale. Do të të që t'jesh i njash nga pak edhe me presidentin Eisenhower, komandantin i cili e ndërtoj këtë mision në shërbim të paqeve. Do të të njash nga pak edhe Richard Holbrooke të madhë, ambasadorit të artë, i cili jo vetëm kudo në vënd të ndryshme zgjidhi problemet në emër të presidentëve amerikanë për shumë vite më radhë, por dha kontributet më dha edhe për Shqipërinë, për çështjen shqiptare, sidomos në veçanti për çështjen e Kosovës. Do të të jesh personalitet, si që janë edhe trupat e Unpolit Kombeve të Bashkuara, do të të jesh personalitet si mjekët pa kufi që shërbejnë në çdo pjesë të botës, aty ku ka pandemi lokale, pandemi botërore, e tjera, e tjera. Por, do t'jesh edhe një oficer i mirë policie, si Mon Fidja, do t'jesh edhe një doktor i mirë si Arjan Hamiti, e tjera, e tjera. Pra, misionari paqes është njeriu i sakrifikuar në komunitet, dhe ne me të drejtë mburremi, sepse e kemi ekskluziv si mision, dhënien e titullit misionar paqe në botë. Dhe kur përzjedhin personalitete, si Naim Tota dhe personalitetet të cilat unë përmënda, është krenari për misionin tonë, është krenari edhe për kolegët ta në përbot. Për të folur diçka më shumë për doktor Naim Totën, ftoj propozuesin mikun tonë, doktor Arjan Hamiti. Doktor. Shumë faleminderit mi të mje. Të ndëruar të parnishëm, të ndëruar dhe respektuar profesor Goxhi, profesor Gjillari, profesor Qela, miqë e dashamirës të miku tonë për bashkë zotit Tota. Më vjen mirë që sot misioni juaj në bashkëpunim me partnerët e ti ndërkombëtar, lauron, celebron dhe vlerëson me titullin e lartë të misionarit paqes globale dhe ambasadorit nderi këtij misioni, një personalitet të veçantë, i cili në bazën e njohjes time personale, nuk është thjesht vetëm një nivel përfaqësimi për qytetarët e tij, nuk është thjesht vetëm për mbi gjitha një nivel i mirëfill për fajësimi për institucionin e lartë për kuris ku e punon, pasi zoti Tota është një njeri i cili fal performancës ti të shkëlqyer dhe komunikimit të ti lege artis ka bërë të mundur që kjo njeri të jetë gjithmonë në pranë dhe në shërbim të qytetarëve të ti 24/24. Të ndëruar miqtë e mi, e kam thënë dhe them gjithmonë shpesh që një vend dhe një kom ngrihet ecën dhe zhvillohet për para, jo thjesht e vetë me forcën, jo me forcën e muskujve të paditur, po pikërisht me forcën e dijes, me vlera dhe me nivellet larta përfaqësimi, me të tilla vlera, me të tilla nivele përfaqësimi si miku im zotit Tota. Më vjen mirë dhe sot si mik i zotit Naim, ndjehem dy fish kënaqë që jam pjesë kësaj familje të madhe, dhe vjen mirë që kësaj familje të madhe, familjes ambasadorëve të paqes, i shtohet një super vlerë shtuar e jona, pikërisht zotit Tota, familje e cila tabanin e saj e ka mbështetur fort tek ju, tek misioni juaj me të njëjtin objektiv madhor për të promovuar dhe për të afruar sa më tepër paqe dhe sa më tepër dashuri për njëri tjetrin. I vetmi mesazh i imi ngjelet dhe mbetet vetëm një: të promovojmë sa më tepër nivelet e vlerave të larta përfaqësimit në gjithë rrugët shqiptare. Unë i uroj zotit Tota rrugtim të sigurt drejt paqes, drejt dijes, në dobi të vendit, në dobi të shoqërisë. Urime më të mira. Falënderit doktor Arjani për fjalët e arta. Atëherë, drejtoresha e misionit dëshiron doktor Eshti Beradika të thotë diçka. Mirë dita. Mirë se keni ardhur në të diel pak sa pushimi edhe puna. Ju kërkojmë ndjesë që ju kemi shkëputur nga pushimi juaj. Por normalisht kur promovojnë vlerat, ne gjejmë gjithmonë kohën për të qenë aty. Dhe i tillë është edhe kufitari im. Dhe pse e them këtë? Sepse Naimi vjen nga një zonë ose nga një rreth që quhet Kukës dhe un jam librane, dhe kemi vetëm një lumë në mes. Me thënë drejtën, deri tani më është dukur vetja shumë e madhe. Dhe thoja, po un do arrij të bëhem akoma më e madhe, do ecë akoma më shumë drejt suksesit, por sot i dashur Naim ndihem shumë e vogël. Dhe e them me bindje të plot që janë krenare, që ka njerëz që nga ato vështërsi të mëdha, sepse
ndoshta shumë pak nga ju e di çdo të thotë të lindësh në Dibër apo në Kukës e të ecësh, të vish këtu dhe t'japësh edhe leksione për paqen dhe diplomacinë, që nuk janë as të thjeshta, të nderuar miq, ne e dimë të gjithë. Ama ky djalë që patjetër vjen nga një familje e shkëlqyer me tradita dhe me mirësinë në gen, ka arritur të jetë ky që është, kjo vlerë që është dhe patjetër në të nesërmen do jetë shumë herë më shumë se sa kaq. Unë jam thjesht mirënjohëse dhe jam vërtet për ulem ndaj këtyre vlerave i dashur na jem dhe më vjen mirë që tani kufitar po do t'i shkrim kufit, do t'i heqim fare kufit. Unë të uroj mirë se ardhje në mision dhe normalisht edhe urime për titullin. Shumë faleminderit. Faleminderit. Na jemi kam baru për matematikë, edhe unë që. Ne të matematikës pajisimi me një logik të fortë që logik matematike që Naimi e ka bërë edhe në shkollën e drejtësisë. Kjo logik e fortë matematike i ka shërbyet Naimi për të bërë studime të mërfita shkencore. Unë jam njohur me aqë sa kuptoj nga drejtësia me çështjen e trafikeve njerëzore dhe punimi i Naimit është tepër shkencor, i cili është i vlerësuar nga agjenci të specializuara që merren me trafikun njerëzor. Unë kam dëshirën që këtë studim të mirëfit shkencor Naim ta vazhdoj dhe të jap kontributin e tij modest për të mirën e shoqërisë shqiptare. Unë besoj që i ka gjitha mundësit që këtë pun të aqoj derim të e. Të falenderoj shumë për kontributin që ke dhenë në këtë drejtim, doktor Naimi. Falenderit. Falenderit, profesor, për logikën e artë që përdore sot. Atëherë le të kalojmë ceremoni dhe miqtë do të plotësojnë gjatë ceremonisë me fjalë të tyre. Atëherë, doktor Naim Tota nderohet me titujt misionar paqe dhe ambasador nderi, formati zyrtar i shoqëruar me një letër falënderimi për gjithë motivacionin e civisë të tij, një personalitet me vlera. Një letër falënderimi nga disa nga partnerët tanë ndërkombëtar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, institucione partnere të NATO-s, të Kombeve të Bashkuara dhe të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atëherë ftoj doktor Kristo Gogji për ta dorëzuar. Doktor Kristo. Faleminderit. I nderuar guvernator, të nderuar misionar të paqes, të nderuar miq dhe të ftuar, është një ditë gjithmonë e veçantë, sepse gjithmonë kemi një tjetër misionar paqe që afrohet në misionin tonë të paqes, dhe kështu do të vazhdojmë gjithmonë. Këtu u tha që sot është një ditë sakrifice për ne që lëmë ditën e diel, është gjë e më e vogël që mund të bëjmë, të gjendemi pranë këtij misioni diplomatik, gjë që e bëjmë prej shumë vitesh, dhe do ta bëjmë dhe duhet ta bëjmë vazhdimisht në emër të paqes dhe në emër të konsistencës që në Shqipëri gjithmonë ka tendenca të tilla pozitive për kundër të gjitha shfaqeve negative që reflekton koha e integrimit të Shqipërisë për në Aleancën Euroatlantike dhe integrimin në Komunitetin Evropian. Ne sot do të nderojmë një person i cili vjen nga fusha e jurisprudencës. Unë nuk mbaj mend prokuror tjetër të jetë dekoruar këtu, ndoshta para se sa të... Por janë shumë të rrallë, prokurorët. Për mua është një gjë shumë e mirë që bëjmë, dhe një gjest që i tregojmë prokurorisë shqiptare, që ne i kemi këthyrë sytë nga institucioni i akuzës. Gjërat negative, shfaqjet negative e këtij shteti, kalojnë nga institucioni i akuzës. Dhe institucioni i akuzës në Shqipëri është jo pak i përfolur,
si një institucion i cili ka përzjerje dhe shfaqje dhe fenomene negative, ashtu si kundër e ka theksuar edhe ambasadorja amerikane dhe një kohësisht dhe më përpara ambasadorët e tjerë amerikan dhe europian. We are here in the diplomatic mission, peace and prosperity, accredited in UN, EU, USA, NATO. This honorary degree, with the decision of the board of directors of this lobbying mission, with the motivation for the great commitment and precious contribution in the field of jurisprudence, national security, education, civilization and humanity, for the aspiration of the social coexistence and inter-community peace, as a successful prosecutor of Albanian state, as a magister of juridical sciences, as a doctor of juridical sciences, as a researcher in the juridical sciences, as a publicist of juridical sciences, as a personality trained of the migration phenomenon and organized crime, as a global peace missionary and security, as a well-known activist of human rights, as a philanthropist and global peace missionary of diplomatic mission of peace and prosperity, as a promoter of the future missions that bring peace, prosperity for all humanity. In the name of Governor Dr. Shevki Hysa, in the name of Honorary Chairman of Diplomatic Mission, Peace and Prosperity, Ambassador Professor Dr. Madhav Krishan, have done this Honorary Ambassador of Diplomatic Mission, Peace and Prosperity, God bless the Global Peace Missionary, Dr. Naim Tota. Thank you for your attention. Mirë erdhe, prokuror. Faleminderit. Dhe ta kemi të pandar gjatë gjithë pjesës tjetër të jetës tonë në këtë mision. Faleminderit. Rosh. Doktor. Faleminderit, doktor Kristo, si gjithmonë, perfekt në shpalosin e vlerave. Atëherë kemi edhe formatin protokollar të diplomave, nderit, ftoj General Ded Prenga për të dorëzuar Generali Paqes Eisenhower, një personalitet i rrallë shqiptar me vlera ndërkombëtare. General Ded Prenga. Përshëndes zonja dhe zotrinjt, ju kërkoj ndjes se para sa ta dorëzoj, do doja dhe unë të thosha shkurt dy fjalë për doktorin e fushës së jurisprudencës, zotin Naim Tota. Vërtet është emocion, është kënaqësi dhe rast do thosha i rrallë që ndodh që nga koha që unë jam bërë pjesë e këtij misioni, që të vlerësohet një figurë kaq gjigande e aq më tepër e një fushë në të cilën pas viteve 90 pa dashur të bëj analizë e të sjellë në vëmendjen e secilit çfarë e kush kanë qenë problemet por dhe arritjet, do thosha që ka qenë vërtet një nga fushat më delikate të shoqërisë shqiptare, që ka qenë gjithmonë nën presionin e dy anshëm të shtetit, por edhe të personave të cilët janë marrë me kontraband, gjë e cila nuk e përjashtojmë se edhe shtetet e tjera të zhvilluara dhe me demokraci më të konsoliduar si Shqipëria ekzistojnë këto fenomene dhe nuk është se ne i shpikim, por ne i morëm nga të tjerë, ndoshta në formën dhe mënyrën më delikata dhe më të keqe. Kështu që është një vlerësim vërtet i veçantë dhe unë do doja të përgëzoja së pari ata të cilët e kanë rekomanduar dhe mbi të gjitha guvernatorin me ekipin e tij që ka ditur të vlerësojë një figurë emblematike të një fushe vërtet delikate dhe të vështirë, por këtu edhe unë kur flas tani dhe çdo njeri flet me çik emocion, jo vetëm për arritjet dhe për ato çfarë në fushën e tij zoti Naim e jo vetëm ka realizuar, por edhe pjesën që ekziston disi ndjenja jo e frikës, po mbi të gjitha e pasigurisë që të gjithë mundet në një mënyrë apo në një tjetër, qoftë me një letër, nëpërmjet një letre anonime të përplasemi me prokurorët, të cilët në çdo kohë e kanë patur të duhet ta kenë mendjen e kthjellë
dhe mbi të gjitha të përqendrohen tek ligjet dhe të referohen atyre siç është referuar në çdo moment në çdo kohë kolegu dhe miku jon i përbashkët zoti Naim dhe mbi të gjitha jo shumë personalitetet e fushës së prokurisë të jurisprudencës janë marrë me tema dhe studime të mirëfillta shkencore, nga të cilat fusha e emigrimit, por edhe ajo pjesa tjetër e çështjeve dhe problematike të sigurisë mbi trafiqet e ndryshme janë pak veta dhe kjo është për të vlerësuar krahas gjithë vlerësimeve dhe arritjeve që ka realizuar deri tani. Dhe uroj suksese, jo vetëm për këtë vlerësim të sotëm i nderuar Naim, por në të gjithë jetën tënde dhe karrierën që keni përpara për të bërë shembull frymëzimi për të rinjtë të reja e këtij vendi e mbi të gjitha për të rinjtë të reja që do t'i bashkohen fushës tuaj të veçantë, që është disi delikate dhe që tregon lidhen dhe zinxhirin e pashputur mes shtetit dhe ekzistencës dhe qytetarit. Ta gëzosh këtë vlerësim dhe sukseset në këtë ndër. Faleminderit i nderuar general. Atëherë mendoj që doktor Naimi, tashmë ambasador nderi dhe misionar i paqes globale, mund të thotë diçka në shenjë falënderimi për miqtë. Të nderuar pjesëmarrës, i nderuar doktor Kristo, i nderuar general Det Prenga, i nderuar guvernator Shepi Hysa, i nderuar profesor Thanas Gjillari, i nderuar doktor Aran Hamiti, i nderuar antar e Akademisë Shkencave Rigerz Bakiu, të nderuar shok dhe miq. Duke vlerësuar punën e jashtëzakonshme të misionit diplomatik Paqe dhe Zhvillim, në mbështetje të çështjeve kombëtare, unë do të kujtoj thënien e diplomatit shuar amerikan Richard Holbrooke, i cili e ka përsëritur në mënyrë të vazhdueshme duke thënë që idetë mbeten ide dhe ëndra nëse nuk përqafohen nga njerëz energjik dhe me shpirt aksioni. Unë u përkas njerëzve që janë energjik, të cilët kanë bërë drejtësi për të vendosur paqen. Atëherë, duke ju falendëruar të gjithëve, edhe njëherë falenderoj misionin diplomatik për nderin dhe respektin që mban për dhënien e titujve që u përmendën më sipër nga kolegët dhe miqtë e mi. Ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen. Shumë faleminderit të nderuar doktor Naim Tota, marr shkas nga citimi juaj fjalët e bukura të thëna nga ish ambasadori amerikan i ardh Richard Holbrooke, të theksoj edhe një herë se këtu e më shumë se 100 vjet janë prezent në këtë vend në 1000 forma Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke e mbrojtur këtë vend, duke e mbrojtur siç e mbron Zoti në qiell, e mbron edhe Amerika këtu në tokë. Dhe është nder i madh që shpesh unë them, ne shqiptarët jemi vërtet shqiptarë, po kemi edhe një zemër amerikane, sepse tek e fundit, nëse ky komb ekziston, ekziston pikërisht për atë mbrojtje të madhe që i kanë dhënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe sot jam 100% i bindur, sikur të ishte gjallë ambasadori Richard Holbrooke dhe ta dëgjonte misionarin e ri të paqes, doktor Naim Totën, të thoshte, ishte zgjedhja më perfekte që keni bërë, sidomos nga fusha e jurisprudencës, sidomos nga fusha e personaliteteve që kanë në dorë akuzën e shtetit ndaj krimeve të ndryshme, natyrave të ndryshme. Është nder edhe një herë theksoj që kemi në mes tonë një personalitet të kësaj natyre, por ama doktor Naimi do të di se sot ka më shumë përgjegjësi, jo vetëm para shtetit shqiptar, po edhe para ndërkombëtarëve për të realizuar edhe më mirë detyrën e tij si prokuror në ndjekje të krimit të organizuar, në ndjekje të gjithfar krimesh. Ashtu si citon edhe ambasadori amerikan Yuri Kim, desha të thosha që sot e tutje
Edhe misioni im është pjesë e forcave të sigurisë, siç është edhe e forcave të paqes me personalitete si Naim Tota. Ju faleminderit shumë.